Rikthehemi në pjesën e dytë të ditarit mbrëmjes këtu në A2 CNN. Përfaqësuesi i posaçëm i Bashkimit Evropian për Dialogun Prishtinë-Beograd, Miroslav Lajçak, do të vizitojë Kosovën nga datat 1 deri në 3 mars, konfirmoi zyra e Bashkimit Evropian në Prishtinë. Siç mësohet, pas Kosovës, Lajçak do të ndalojë në Serbi dhe më pas në Malin e Zi. Zyrtari i lartë evropian planifikon të takohet me krerët politik të tre partnerëve të Ballkanit Perëndimor, si dhe me përfaqësues të BE-s në teren. Më shumë gjatë, Lajçak pritet të nxisë Prishtinën dhe Beogradin që të japin përparësi dialogut për normalizimin e marrëdhënieve. Megjithatë, jo vetëm për këtë vizit, ne do të flasim për shumë detajet e tjera për sa i takon zhvillimeve në Kosovë. Kam në komunikim të drejtë për drejtë Shkumbin Beqirin, analistin e njohur tashmë në komunikimet tona në Prishtinë. Shkumbin, mirëmbrëma. Kënaqësi që jemi në komunikim bashkë. Ka një ngjarje në fakt mjaft interesante që është komentuar jo pak ditët e fundit dhe sa i përket këtyre tensioneve që janë krijuar së fundmi me zotin Lajçak, së pari a qëndron justifikimi për hartën në këtë dalje publike të zotit Lajçak i dhënë edhe nga zëdhënësi i shtypit edhe nga vetë zoti Lajçak, pra ka diçka më tepër se sa kufijt e kësaj ngjarje të vogël në dukje që pam këto ditë? Para se me ordre të diçka e till, unë Lajçak është produkti një lobimi sërb në këtë rast. Nëse morëm në shqyrtim njërën se si funksionojnë grupe të ndryshme interesi në Bruxelles, është pas Washingtonit, është në qendra e dytë më e rëndësishme ku lobe të ndryshme e veprojnë dhe njëri prej këtyre lobeve është pikërisht lobi sërb. Dhe është mjaft i fuqishëm. Me këtë që the, kushdo shikues që po na ndjek thon, atëherë ky nuk qen nga ndërmjetësuesi dur i BE-s për dialogun mes Kosovës dhe Serbisë. Jo, për këtë jam plotësisht i bindur që Miroslav Lajçak nuk është personi i duhur për ta negociuar, për të ndërmjetësuar në çështjet mes Kosovës dhe Serbisë. Për këtë vit mandatit të tij, prej emrimit të tij, ai deri më tani nuk ka prezentuar një plan konkret se si të zgjidhet çështjet më të ndjeshme mes Kosovës dhe Serbisë, por thjesht është mjaftuar në deklaratat caktuar ku theksi veçantë i ka kushtuar asociacionit. Por besoj që çështja e hartës është diçka që ai mund të jetë ambient mbase privat ose pak rëndësi ka, por para se ishte edhe më domethënës, po të ishte privat, besoj, apo jo? Jo, ai natyrisht është domethënës, për arsye se edhe paraqitjet, mënyra paraqitjes publike është lloj komunikimi me masën. Ajo mund të jetë një hapësirë ku ai mund ta vendos në çfarë do mënyre një hartë ose çfarë do hartë në një kabinet shumë privat, një ambient shumë privat. Por në momentin që imazhet tilla dalin për publikun, derisa ai mban një post të tillë, ku çështet kanë një ku polet kanë një mospajtim të thellë, atëherë natyrisht që cili do i krijon përshtypjen se ai nuk ka personi i duhur, por si do të jetë. Pavarësisht kësaj, pavarësisht e prezentimit një hartë të tillë ose diçka, që nga fillimi edhe mënyra se si është paraqitur me deklarata publike në Kosovë dhe në Serbi kanë lënë nuk e kanë lënë përshtypjen e një personi i cili mund në mënyrë neutrale të qasë problemit. Përkundrazi, theksi që i ka vendosë shumë asociacionit në ambient zyrtare në Beograd, por jo vetëm, pikërisht janë elementet të cilat e bëjnë ato njërit papërshtatshëm për dialog. Kështu kësaj edhe nivelin shumë teknik të përfaqësimit që ka, atëherë është në kjo diçka që ne du ta marrën pala kosovarë, du ta merrën në konsiderat edhe mos pranimin e ti në negociata. Bicet, për ta bërë edhe më konkrete qështjen. A i është një person i emëruar nga Borrell, një ish ministër i jashtëm i Francës, i cili në kohën kur
ishte ministri jashtë i Spanjës, me veprimet e tij e ka bërë Spanjën vendin më kundër pavarësisë të Kosovës në krahasim me vende të tjera të cilat nuk e kanë njohur Kosovës. Kosovën. Pavarësisht Miroslav Lajçak vjen nga një vend që për hir të vërtetës i ke të paktën në çështjen e udhëtimit mes dy vendeve, për shembull kosovarëve janë një pasaportat, prapse prap veprimet e Miroslav Lajçak janë të tilla që nuk e bëjnë atë person të përshtatshëm për me çu përpara një proces. E keqja e gjithë kësaj është që ai nuk ka plan se si të zgjidhet problemi. Ai gjen Albin Kurtin fitues të zgjedhjeve në Kosovë tashmë që pret më tej të formojë edhe qeverinë, por që ka edhe një qasje në fakt dhe i ka dhënë një farë prioriteti dialogut me Serbinë. Çfarë pritshmërisht, duke marrë në konsideratë në analizë ose në llogari, po e themi, të gjithë këtë qasje të zotit Kurti ndaj dialogut, çfarë pritshmërisht ka pra për vijimin e dialogut më tej? E vetëmja çështje e cila mund ta sfidoj qeverisjen e zotrit Albin Kurti është pikërisht çështja e dialogut me Serbisë dhe Kosovës. Në të gjitha sondazhet që bën Kosovë, ky dialog, kjo çështje mbetet diku në 4-ta, 5-ta për nga rëndësia që kosovarët paraqesin. Por faktori ndërkombëtar, duke mos përjashtuar asnjë prej aliatëve tanë, përfshi këto dhe Shtetet e Bashkuara, do t'i kërkojnë zotrit Kurti që t'i jap një prioritet të veçantë. Në arsye se është konsumuar mjaft kohë dhe rezultatet kanë vazhduar të mos jenë të tilla çfarë kanë mund të pritin para 10 vjetëve. Por në këto rasona, Kurti e ka mundësinë që qarshi i Bashkimit Evropian të mbajë një qendrim më të rrethë, por sepse ka një komunitet qeverisë e cila e faktorizon në një mënyrë ose tjetër. Dhe po besoj që njëri prej elementeve që duhet ta bëjë zoti Kurti është pikërisht të kërkojnë nga Bashkimi Evropian një seriozitet më të shtuar dhe mundësisht të ndryshojnë negociatorin që këtë rast të Lajçak. Po besoj që do të jetë një situatë e cila do të jetë sfiduese, padyshim, por për gjitha pritet një rezultat konkret i nën qeverisjen e Kurti. Sepse, e viti 2007, është pavarësu Kosovë, edhe deri më tani, asnjë prej kryeministrave nuk ka qenë brenda Kosovës në një pozicion më komod me qeverisë. Edhe rezultatet e zgjedhjeve e bëjnë aty një lider të padiskutueshëm, edhe në këto rrethona njëjtën fuqi mbase edhe ta demonstrojë edhe në raport me ndërkombëtar. Megjithatë, për të prekur pak zhvillimet e brendshme, aktualitetin në Prishtinë, në Kosovë, për ndërtimin e qeverisë, zoti Kurti ka përjashtuar bashkëpunimin me partitë kryesore të Kosovës, apo jo? E çon kjo vendin drejt një ngërçi më tejshëm politik? Ka disa pesimist, po i quajmë që shohim dhe zgjedhje të reja në horizont. Shikoj, partitë shqiptare në veçanti në Lidhja Demokratike e Kosovës dhe Partia Demokratike e Kosovës janë parti që në negociata për formimin e qeverisë dinë të jenë shumë të ashpra, shumë edhe madje të marrin rezultate që shkojnë përtej meritës tyre. Edhe rezultatit të cilin e ka arritë zotri Kurti në këto zgjedhje i lejon atij që në një mas të caktuar të jetë komod edhe në deklarime, por edhe të mos në instancë fundit edhe të mos pranoj asnjë prej partive politike shqiptare në qeverisje. Sfida e vetme e tij përbën zgjedhja presidentit dhe në momentin dhe
Në momentin që kjo të i kaluat, po besoj, pastaj çështjet vijnë duke u lehtësuar për të. Por zotri Kurti ka një problem i cili është shfaqe dhe që i ka gjetë pa pregaditur parti politik, veç anti lëvizën vendosje. Është loja jo fair e zhvilluar për listës sërbe me dy komunitete pakisë në Kosovë, me boshnjakët dhe me romët. Ajo ka arritë siguroi për iniciativën e Adriana Hoxhesh, një përfaqësuese komunitetit boshnjak, dhe për listën rome në të gjitha enklavat sërbe praktikisht nuk ka asnjë nga këto dy komunitete, asnjë banor. Dhe tash në këto rrethana, lista serbe i kontrollon dikun 4 sipas matematikave të mia, i kontrollon dikun 14 deputet. 4 deputet më shumë se që realisht janë nga komunitetit serb. Në Shkumbim, se thuhet që mund ta bllokoj formimin e qeverisë lista serbe? Që ta kuptojmë më thjesht. Se për ta kuptuar më thjesht, sepse tani për tani Zotri Kurti është duke do të lyp votat e kata Zotri Kurti pra apo jo? Zotri Kurti është duke provuar të formë një qeveri me komunitetin, me komunitetet jo serbe. Përfshi këtu romët, turqit, boshnjakët. Tre nga deputetët, Emilia Recepi nga komuniteti boshnjak, i deklaroi se të sigurta për qeverinë e ardhshme nga komuniteti i tyre. Por gjithçka varet te rezultati përfundimtar i cili do arrijë. Zgjedhja, numërimi i votave të diasporës mund ta thelloj e përsin edhe lëvizjes vendosjes, edhe në këtë mënyrë bashkë me komunitetet pakic, këtë rast në boshnjakët dhe turqit, mund të themeloj të krijoj një qeveri e cila padysh është stabile për aq sa është, për arsye se nuk përbohet prej shumë partive, por sidoqoftë do të ketë vështirësitë e tyre. Adriana Hoxhesh, një eksponent e listës sërbe në këtë rast, që vjen nga komuniteti boshnjak, ajo ka akuzuar hyrjen në qeveri me themelimin e dy komunave me shumicë boshnjake. Një në rrethinën e Prizrenit dhe një në rrethinën e Pejës. Dhe po besoj që Zotri Kurti do ta ketë mundësinë që edhe zonjën Hoxhesh të mos e përfshijë në qeveri dhe kështu ta krijojë një qeveri e cila është stabile për shkak se nuk përbohet prej shumë partive siç është ajo e Hutit, por përbohet prej një partie të madhe dhe komuniteteve që po besoj kanë me mund të qeverisin një mënyrë pak më stabile. Nëse nuk te i kalohet ky moment, do të thotë që Zoti Kurti do të ketë një farë varësie, dipendence nga pala serba, apo jo, nga pakicat, mund të themi këtë? Shiko, gjithçka që ka... Është e vështirë për momentin, e kuptoj. Gjithçka që ka është përpjek lista serbe. Kemi parasysh, lista serbe është parti antisistemore në Kosovë. Hynë kategorinë e partive antisistemore. Gjithçka bëhet thjesht për ta defunksionalizu sistemin në Kosovë. Mbadje hapur edhe mbron qëndrimet sa po është dorë e zgjatur e qeverisë serbe në Kosovë. Qartë. Tash, tjetër, çështja është, duke por situatën, duke analizuar me mjaft saktësi lista serbe, se lëvizja vendosje mund të krijoj një rezultat i cili e krijon për herë të parë në Kosovë një qeveri shumë stabile, atëherë ajo filloi një lojë me dy komunitete të tjera. Komunitetin boshnjak dhe komunitetin rom. Dhe në këtë mënyrë ajo ka arrit ta shtrijë ndikimin e saj
për te 10 votave që i ka të garantuara në parlament. Dhe në këtë mënyrë është provu të ti pamunësohet zotri Kurti të formimi qeverisë. Por si për që tjetë, e përsia që ka zotri Kurti prapë e bën ato, e vendos në pozita mjaftë fuqishme, aqë sa me mund të mbaj një qendrim shumë të rrept, jo vetëm ndaj listës sërbe, por dhe të ndaj Adriana Hoxhesh në çështje që kanë të bëjnë me komunat. Dhe po besoj për herë të parë do të kemi një qeveri e cila nuk kurzohet nga kërkesa të paarsyeshme të komuniteteve të ndryshme. Nuk ka kur gjë të keqe në themelimin e komunave që kanë vetëm kanë shumicën një etni të caktuar, sepse kemi shumë të tjera dhe nuk është se kanë paraqit një problem aq të madh. Por, si të që tjetë, themelimi komunave e të vogla, si që janë në Kosovë disa, vetëm se e kanë vështërsu në pikat caktume, ose janë kriju oazat të korupcionit, ma shumë se sa e kanë mundësu qeverisjen efektiv. E qartë. Kështu që janë elemente cilat profesori zotri Kurti është në pozitë për me mund mi u rezistu. Edhe diçka sa i takon në pozicionit presidentit në Kosovë, kush mund të analizohet si një figurë shkumbin që vërtet unifikon Kosovën? Shika, menoj, Ramush Haradinaj nuk është figurë e cila mund të unifikoj Kosovën. Për arsye se ai vjen nga një rajë, partia ti është parti e cila e koncentrume në një rajon të vetëm, në rajonin e Dukagjinit. Edhe ajo atë përqindje vota është e ka që prej themelimit, është e koncentrume vetëm në atë pjesë. Për më shumë, ajo jo vetëm me Levizin Vendosje, jo vetëm me PDK-n, jo vetëm me LDK-n, por ka ditë të jetë konfliktuaz në rastet caktuara dhe që njerëzit nuk e shohin si figurë unifikuese, të paktën në këndvështrimin tim. Në anën tjetër, Vjosa Asmoni mund të jetë e tillë për arsye se sipas rezultateve të deri tashme, flitet për një numër rekord të votave që ka arritur të marrë, që ka arritur më mbledh. Dhe përderisa ajo arrin të marrë një numër aq të madh votave, përderisa ajo është e pranueshme për jo vetëm për elektoratin e LDK-s ose për të vetëvendosjes, por edhe për tjerë neutral që kanë qenë në Kosovë, atëherë mendoj se është person i cili mund të jetë unifikues, por që me ardhen në atë pozicion ajo do të shmangët nga disa elemente të cilat hapin luftë në frontet të panevojshme, sidomos me pjesën e elektoratit të LDK-s. Sepse sido që tjetë, pavarësisht ndryshimeve që kanë ndodhur, prapë në mesin e votuesve të LDK-s, ajo vazhdon të shihet si një person i cili mund ta në rast të kthimit të saj e që mendoj që vështirë ndodh, mund ta ketë prapë për krahjen e tyre. Kështu që vota që ka marrë, një janë vetëm të LDK-s ose vetë vendosës, janë votat e cilat levizin, dhe karakteristika e Kosovarëve është në kjo, që nëse diku tjetër të pa përcaktuarit përcaktojnë fitusin, dhe që përbëhet nga 2-3% në rast në Kosovët, të pa përcaktuarit mund të jenë 10-15% dhe mund të bëjnë lëvizje të cilat janë të paparashikueshme për cilin do studios. E qartë. Shkumbin, të falenderoj për bisedën. Faleminderit.